Shohim tani disa zbatime mbi njohurit nga gjeometria. I jepet një segment me gjatësi 36 cm dhe këndahet në 3 segmente jo kongruent. Atëherë e shënojmë segmentin AB dhe jepet që gjatësia e këtij segmenti AB është 36 cm. Këndahet në 3 segmente jo kongruent, po marrim pikat midis C dhe D. Atëherë lërgisa ndërmjet meseve të segmenteve të anshëm, segmentet të anshëm janë AC-ja dhe DB-ja. Meset e tyre po i shënojmë me M dhe N. Kërkesa thotë që lërgisa ndërmjet këtyre meseve është 20 cm, pra që do të thotë gjatësia e segmentit MN është 20 cm. Gjej gjatësin e segmentit të mesit, pra duhet të gjejmë sa është gjatësia e segmentit CD. Nëse gjatësinë e segmentit AB e shprehim me anë të këtyre segmenteve të vegjël, çfarë do kishim? AB-ja varet me AM plus MC plus gjatësinë e segmentit CD plus gjatësinë e segmentit DN plus gjatësinë e segmentit NB. Me qënë se M-ja dhe N-ja janë meset e segmenteve AC dhe DB, do të thot që AM-ja është e barabart me MC-n dhe DN-ja e barabart me NB-n. Me qënë se AM-ja e barabart me MC-n dhe DN-ja është e barabart me NC-n, zëvëndësojmë MC-n me AM dhe do kishim AB-ja bares me AM plus AM plus CD-n që duhet të gjejmë plus DN dhe në bën e zëvëndësojmë gjithashtu me DN me qënë se janë të barabart në mënyrë që të kemi sa më pak të panjohura në barazim. Atëherë do kishim që gjatësia e segmentit AB do të ishte AM plus AM bëjnë 2AM plus CD plus 2DN. Nga ana tjetër, AB-ja në jepet 36, kështu që do formohi barazimi 2AM, ose përshënojmë këtu 36, a bares me 2AM plus CD plus 2DN. Tani shohim gjatësinë e segmentit MN që jepet 20 cm. Mirë po, ashtu si AB-n edhe MN-n e shprehim me anë të segmenteve që formojnë atë. Pra MN-ja si do jepej? MN-ja është e barabart me MC plus CD plus DN. Mirë po MN-ja jepet 20, kështu që do kishim 20 a bares. MC-ja ishte e barabart me AM-n, pra përruajmë të njëjtat ndryshore. Plus kemi CD plus DN. Kemi përftuar atër dy barazime me të panjohura AM, CD dhe DN. Në qoftë se i zbresim këto dy barazime, çfarë do kishim? Atër, nga barazimi dytë po supozojmë zbresim barazimin e parë, pra do kishim minus 20 bares me AM plus CD plus DN. Atër, çfarë do përftojmë? 36 minus 20 bëjnë 16. 2AM minus AM bëjnë 1AM, CD minus CD japin 0, dhe 2DN minus DN japin 1DN. Pra kemi që shuma e segmentit AM plus segmentit DN është e barabart me 16. Ne duam gjatësin e segmentit CD. Në qoftë se ne gjejmë sa është AC-ja dhe sa është BD-ja, ose ne praktikisht do gjejmë shumën e tyre, në qoftë se ne gjejmë shumën AC plus BD, duke zbritur nga 36, ta gjejmë gjatësin e segmentit CD. Me qënë se AC-ja është e barabart me 2AM, pra është AM plus CM ose 2AM, atëherë dhe DB-ja është e barabart me 2DN, atër shuma AC plus DB sa do jetë? AC plus DB ja do tjetë e barabart me 2AM
plus 2dn. Duke faktorizuar një dysh, kjo do ishte e barabartë me am plus dn, dhe shumën am plus dn ne kemi gjetur të barabartë me 16. Kështu që ac plus db-ja do të ishte e barabartë me 2 her 16, që bëjnë 32. Atëherë, meqense shuma e këtyre dy segmenteve anash është 32 dhe i gjithë segmenti AB e ka gjatësin 36, gjejmë që CD-ja është e barabartë me 36 minus shumën e këtyre të dyve që na doli 32, pra gjatësia e segmentit CD është 4 cm.